Farim Dejit, u zjada pak po ne do bëjmë si që kemi bërë gjithmonë, do bëjmë përsëri gjithçka që juve të mos ndjeheni vetëm, që aq sa kemi mundësi ta vëmë dispozicion, duke pas parasysh që kjo dhe mund zgjas, dhe duke pas parasysh që ne jemi këtu për ju, jemi këtu për njerëzit, jemi këtu me njerëzit, dhe nuk jemi këtu për ato që na thuhen. Se ju betohem që po të ishte për këta dhe për hallet e këtyre që dalin atje jo kaq vite, po një orë nga jeta ime nuk e falja për të bërë këtë punë. Një orë. Këta nuk e din fare se çfarë është të bësh këtë punë. Fare. Këta nuk e din fare se çfarë është që të jetosh me ndjenjën e detyrimit çdo sekondë atyre që të kanë thënë ti je njeriu që të duam të parë që të na udhëheqësh. Ky është nderi më i madh që mund t'i bëhet njeriu. Këta flasin për lek. Këta flasin për vjedhje. Sepse janë të atill, prandaj flasin për lek dhe për vjedhje. Se o janë hajduta, ose do ishin hajduta po t'ishin vëndin tim. Se ndryshe nuk mund t'i thuash tjetrit hajdut ose ti po vjedh, kur faktikisht s'ke asnjë fakt as i provë dhe as nuk e njeh fare se kush është tjetri. Ndërkohë që për mua kjo është një barë e jashtëzakonshme, borxhi ndaj gjithë atyre që nëse njëherë vetëm shkojnë atje dhe kanë shënuar atje Edi Rama. Një herë, jo të gjitha herë, një herë kanë vënë një kryq atje Edi Rama, për mua është një ndjenjë borxhi dhe detyrimi. Dhe kush më njeh e di shumë mirë që jo sot, po kur s'isha askushi, kam qenë aq gjatë sa nuk ulesha kur për të futur duart në xhepin e askujt. Dhe që i vogël e kam mësuar nga gjyshja ime që kur shkon në varr nuk bëjmë punë lekët. Dhe u bën më shumë punë se leku kur shkon atje. Kështu që po këto gjëra nuk i kuptojmë ta dhe nuk kam çfarë t'ju shpjegoj këtyre unë. Unë thjesht duhet ju them që sa kohë do jem të detyrë dhe se sa kohë do jem unë të detyrë e vendosni o ju o unë. Ata nuk vendosin gjë, njërë, kjo është sigurt. As e kanë vendosur, as kanë për ta vendosur dot. E vendos o vetë, nëse më vjen një ditë dhe them nuk mundem më të jem në lartësinë e besimit tuaj se nuk kam energjinë nevojshme, e vendosni ose ju, thoni tani, shkon shtëpi. Kurse këta të vazhdojnë, por për te të tërave, protesta, të gjitha protestat që nga viti 1990 deri në datën sa ishte data kur u bë e para e kësaj, të gjitha protestat kanë pas një gjë që okay. Pra kanë qenë të denja qoftë dhe për një pjesë shoqërisë, për atë pjesë që ka qenë kundër qeverisë, qoftë atëherë që kjo është një protestë që është turpi i Shqipërisë. Dhe kjo është një protestë që mund të vazhdoj edhe 4 vjetë deri në vitin 2025 kur bëhen zgjedhjet e tjera të paktën, por taks nga nafta këta nuk kanë për të hequr dot. Kaq po ju them unë këtyre dhe kaq po ju them të gjithëve. Dhe këtë turp që këta ja vënë Shqipërisë në kurriz, që marrin pyesin gjithë tuaj që janë këtu dhe ngore çfarë bëhet. Ora çfarë bëhet? Do ta mbajnë gjatë këta për në fytyrën e tyre. Ta mbajnë gjatë këta në fytyrën e tyre.
Mirëdita të gjithëve, faleminderit që erdhët sot.